Ky vit arsimor ka qenë i vështirë për shkak të pandemisë. Vit shkollor i cili për këtë arsye ka sjellë një proces mësimor të pazhvilluar më parë. Megjithatë, për drejtorin e arsimit para universitar të rajonit Korçë, Kristaq Grabocka, fal për kushtimit të armatës së mësuesve të këtij rajoni, gjithçka ka shkuar mjaft mirë. Në aprilin e këtij 7 marsi do të mungojnë mësues, të cilët humbën jetën për shkak të Covidit. Drejtori Kristaq Grabocka në pragun e këtij 7 marsi ju shpreh ngushëllimet familjarëve të tyre, ndërkohë që ka uruar të gjithë kolegët e mësimdhënies. Aq i vështirë dhe sfidues, sa ne kemi mundur në çdo formë dhe mënyrë t'ia dalim, falëmbështetjes të gjithë kolegëve siç thash më lart dhe të gjithë komuniteteve të tjera, që unë gjerasin prapë t'i falenderoj të prindërve, të nxënësve që kanë qenë të gatshëm në kushtet jo normale të një pandemie globale, kanë ditur që të zgjidhin më të mirë në mundshme për ta dhe për punën e tyre. Është e vërtet, unë nuk desha ta përzija adhezimin me idhërimin, por ata kanë mbetur pa tjetër në mendit e të gjithve, sepse shumë jemi trishtuar nga lajmet edhe të kolegëve të humbur, me këtë rast unë bjej rastin të bëj ushqime familjarëve, por gjithsesi ne do të shikojmë gjithmonë përpara, sepse jeta ecën vetëm përpara. Është një urim shumë i ndjerë, një urim zemre për të gjithë kolegët, edhe kolegët, gëzuar 7 marsin. E dim që kemi kaluar një vit shumë të vështirë, por gjithsesi ne jemi prapë atje, ne do të vazhdojmë të punojmë ashtu siç dimë ne mësuesët në vijën e parë të frontit. Dhe unë me bindje them që kur të kthejmë kokën mbrapa pas ca viteve, do të themi që ne kemi qenë aty dhe nga të parët. Jo në vijën e parë, por nga të parët për të mposhtur të keqjet madhe. Duke uruar shëndet për të gjithë kolegët në radhë të parë, punë të mbarë, gëzuar dhe besoj që 7 marsi tjetër do të jetë shumë i bukur se ky. Megjithëse në këtë 7 mars do të na mungojnë grumbullimet me shokët, me shoqet, me kolegët, por tek tjetri besoj që do të jetë shumë i mirë, gëzuar.